Në këtë hapësirë të programit, do të flasim për një temë e cila është specifike, është e dobishme. Na duhet të dim do njëherë dhe të kemi më shumë informacion mbi shërbimet caktuara në këtë rast që i takojnë pjesës juridike. Jemi mësuar ndoshta vetëm të drejtohemi gjykatës në fund fare, kur çështja nuk mban me huj pilafit. Por, ndoshta duhet ta kultivojmë më shumë një kulturë caktuar për këtë. Dhe për të folur pikërisht për shërbimet juridike dhe administrimin e drejtësisë, kemi në studio avokatin Roland Islami. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët. Kënaqësi të kemi sërish në program. Në fakt, ta nisim nga fillimi, sepse shumë njerëz mund të mos kenë informacionin e duhur, por ndoshta nuk kanë pasur as interesin në një pikë të caktuar. Çfarë është një shërbim juridik? Po, shërbimet juridike janë ato shërbime që ofrohen në mënyrë mbi bazë private për të marrë në fund drejtësinë nga gjykata ose nga institucionet e tjera alternative për dhënien e drejtësisë. Që futen shërbimet e avokatisë, shërbimet e notarisë, shërbimet e përmbarimit, shërbimet e ndërmjetësimit dhe të tjerë shërbimet tjera që merren dhe shërbejnë dhe ofrojnë shërbime në mbi baza private në fushën e drejtësisë. Në shtetet e tjera të Bashkimit Evropian dhe shtetet e tjera që kanë një zhvillim më të madh të këtyre shërbimeve juridike kanë krijuar ato që quhet pallati i drejtësisë. Ne sot nuk e kemi pallatin e drejtësisë dhe këto shërbime juridike janë pothuajse të pakontrolluara në asnjë lloj forme apo mënyre nga organet e tjera ligjzbatuese të Republikës së Shqipërisë. A shfrytëzohen nga njerëz papërgjegjshëm? A kanë ndoshta ka njerëz që shkojnë për të besuar edhe për të zgjidhur hallin, ta bëjmë, ta themi siç populli dhe vjen një moment që njeriu që kanë përball mund të ketë mashtruar dhe mund mos i jap shërbimin që ata për kjo është më saktë, kjo është ajo çka duhet të nxjerrim në pas, sepse përderisa shërbimet juridike nuk kontrollohen, nuk kanë një auditim cilësie. Pra institucionet e auditimit cilësisë, siç është auditimi cilësisë në ushqime, auditimi cilësisë në industri të tjera që ofrojnë produkte për njerëzit, edhe shërbimi juridik është një produkt që ofrohet, madje është produkti më i rëndësishëm, sepse aty fillon procesi i pafund gjyqësor ku njerëzit mbeten për gjykata. Shërbimi juridik fillon që me atë aktin formal të kërkesës padis apo të kërkesës që një avokat apo një individ tjetër jurist që ofron këtë shërbim juridik në një institucion ose mbi bazë private, vendos të dërgoj çështjen tek organi kompetent, administrativ apo gjyqësor. Ai është fillimi i këtij procesi gjyqësor dhe më pastaj ngel aty çështja. Nëse ky akt formal i drejtës është në rregull, dhe procesi gjyqësor do të shkojë në rregull. Por nëse ky akt formal i drejtës nuk është i rregull, atëherë gjithë procesi gjyqësor do të jetë një kalvari pafund mundimesh për personin që kërkon të marrë drejtësinë. Okay, po si mundet ky personi të kuptoj se cili është një profesionist dhe cili është një mashtrues, le të quajmë? Pra që ne se është thjesht ja lën faj në njerëzve, po në momentin që ti ofrosh atyre nuk kanë faj njerëzit, faj në rastin konkret mbetet i jetim përderisa nuk kemi institucione që auditojnë cilësinë e dhënjes drejtësisë. Pra, duhet një institucion, pra prandaj e thashë, duhet kemi një auditim të kësaj cilësie. Pra, sa janë ato avokat që sot për shkak të tregut vazhdojnë të qëndrojnë dhe punojnë në punën e tyre dhe janë të aftë kryen dhe kanë marrëm ato çështjet e tyre të fituara dhe çështjet e tyre të humbura. Pra ta auditojmë cilësinë e kësaj studie ligjore. Dhe përveç studies ligjore ta auditojmë edhe cilësinë e një studie përmbarimore, sepse procedura vazhdon. Pasi shkon ky akt procedural në gjykatë. Gjykata lodhet për dhënë drejtësi. Pasi jepet drejtësia dhe drejtësia normalisht e dhëm. Pra i dhëm njerëz nga palët, sepse drejtësia flasim për një drejtësi që jep të drejtën dhe formon të drejtën. Ky gjyqtar që jep këtë drejtësi duhet të jetë i kërcënuar dhe mund të jetë i kërcënuar dhe me jetë nga një palë që humbet të drejtën, mund të jetë sepse kemi të bëjmë këtë. Dhe gjithë ky vendim, gjithë kjo lodhje e këtyre institucioneve drejtësisë shkon në një institucion ligjzbatues që ekzekuton vendimin e gjykatës dhe ngelet i pa ekzekutuar. Kjo është dhe fabula që edhe ky shërbim juridik që ofrohet nga tashmë edhe mbi baza private nga përmbaruesit, mbetet aty një vendim gjykatë thjesht një punë e lodhur kot dhe shikojmë pastaj që drejtësia nuk funksionon. Pra po thuaj që ka një hall që shkëputet në momentin, cila është ajo hallka më problematike e sistemit? Hallka përderisa ne nuk kemi një pallat drejtësie. Një pallat drejtësisë ku të kemi avokatët, përmbaruesit, noterët, sepse çdo gjë në Republikën e Shqipërisë fillon me atë noterin që të legalizon një akt. Po thuajse nuk është vetëm akt notarial nuk quhet, pasi ka shumë noterë që sot vetëm licencën kanë të tillë, sepse nuk dinë të shkruajnë një letër. Sepse sot nuk funksionon më
nuk funksionon dhe nuk kam funksionuar, rrallë herë funksionon ndërgjegja, se ne jalëm vetë ndërgjegje në juristit, në terdi, jalëm në ndërgjegje të krye punën e ti me vullnet, por nuk e kontrollojmë në konceptin e punës që kryen e aktit e materies që ne marim nga avokati, nga noteri, nga përmbarusi, nga ndërmjetësi, dhe më pastaj të orientojmë dhe njerëzit drejt zgjidhjeve alternative të çështjeve drejtësisë. Pasi, është folë pa fund për reformën drejtësi, u bë një reformë drejtësi, u reformuan gjykatat, krijuam institucione të reja drejtësisë, po në fund fundit, to çfarë do bëjnë? Këto do vendosin mbi të drejtën. Por, kush e administron këtë drejtësi? Gjykata do vendos me të aktin formal të kërkesës ose të kërkesë padisë që i paraqitet për të gjykuar. Dhe akti formal nuk krijohet nga gjykata. Ky akt formal krijohet nga një avokat. Ky akt formal krijohet nga një jurist. Ky akt formal krijohet nga një prokuror nëse jemi në çështjen penale. Krijohet nga një oficer i policisë gjyqësore. Dhe këto akte formale në fund përmbyllen me një vendim gjykate, të cilat shkojnë për të ekzekutuar në organet disbatuese, për të marrë pasurinë dikujt, për të dënuar dikë, për që është dënuar për vete penale, për të vendosur një zgjidhje martese, për të marrë me fëmijët. Dhe në përfundim, kemi pa fund vendime gjykate që ngelen në përzyrat e përmbarimit. Kemi persona që e marrin fëmijën dhe largohen jashtë shtetit dhe nuk e gjejmë dot fëmijën për të bërë ekzekutimin e vendimit. Kemi persona që e fshehin pasurinë që është objekti i një vendimi gjykate. Kemi persona të cilët për shkaqe të shumë arsyeve dhe nuk ekzekutohet vendimi penal. Është rasti i krye prokurorit që skandal që nuk gjejmë dot ku është kryesh krye prokurori i Republikës së Shqipërisë për të ekzekutuar një vendim gjykate. Pra, gjithë kjo zhurmë e madhe që kemi bërë ne për të bërë një reformë drejtësi, për të kryer institucione të drejtës, që janë gjykatat dhe prokuroria, nuk kemi rregullimin asaj çka e sjell drejtësia në Shqipëri. Po në fund ditës sa nuk jep dhe një mosbesim gjithë qytetarëve në momentin që thonin që një vendim gjykate që është duhet të jetë i fortë, pra duhet të jetë diçka që vet në punë nga institucionet e tjera, siç përmendët edhe ti. Në këtë mënyrë ti nuk je besim këtij qytetari që të zgjidhë një problem specifik që ka si pronë, si divorc, si ngjarje të tjera dhe në këtë moment zgjidhin gjithmonë që ti zgjidhin gjërat vet dhe ndodhin pastaj krime akoma më të mëdha dhe bëhet ky zinxhir akoma më i madh, jo vetëm i atyre njerëzve, por gjithë shoqërisë, se në momentin që thua shumë që forca e gjykatës është ka rënë dhe nuk është vendimtare. Shumë e sakt, prandaj njerëzit priren të gjejnë zgjidhje alternative të çështjeve të tyre. Duhet të themi që në fund fundi drejtësia nuk është vendimi i gjykatës. Pra nuk është gjykata drejtësia, pra nuk është se gjykata, ne jemi mësuar të themi që gjykata jep drejtësi, jo, gjykata gjykon të drejtën. Gjykata gjykon të drejtën, por kjo e drejtë është formuar përpara se të shkojë në gjykatë. Kjo e drejtë formohet tek noteri me një akt notarial që ne detyrohemi të shkojmë në gjykatë kundër këtij akti notarial, sepse na kanë cënuar të drejtat tona. Kjo gjykatë gjykon çështjet për shkak të një vendimi të bashkisë, vendimi të padrejtë bashkisë, pasi është ky mënyra e ofrimit të shërbimit juridik të atij vendimi të KRT-s që na prish banesën apo të atij vendimi që na je sjell ne pasoja, aty është e drejta. Ne detyrohemi të shkojmë në gjykatë kundër një vendimi të policisë rrugore sepse na gjobit në mënyrë të padrejtë, na vendos një gjop të padrejtë dhe prandaj shkojmë tek gjykata. Pra, drejtësia gjykata gjykon dhe jep vendimin, ndërsa drejtësia krijohet përpara se shkojmë te gjykata. Pra drejtësia ekziston. Drejtësia është aty dhe shumë njerëz që tentojnë në një mënyrë apo në një tjetër të marrin një vendim gjykate të padrejtë, nuk e kanë marrë drejtësinë. Unë e them gjithmonë që drejtësia është e fortë, drejtësia ekziston. Drejtësia është aty. Dhe është mbi fakt. Ti thjesht merr një vendim gjykate i cili nuk të vlen nëse ti e ke marrë një vendim gjykate për një të padrejtë. Do të sjell pasoja për një kohë caktuar, madje shumë të shkurtër, por në fund ti do të shikosh që nuk e marr të drejtën, por ke marr thjesht një vendim gjykate që nuk të vlen për asgjë, pasi e drejta aty është dhe e drejta ngelet aty gjithmonë. Por mund ngelet e pagjykuar dhe pa dhënë nga gjykata, kjo është pastaj. Është një procedurë tjetër, por duhet të bëj një pyetje që ndoshta është dhe jashtë gjithë temës tonë, sepse përmendë pak më parë që ka noter të paaft dhe duke thënë noter gjithë profesionet e tjera që i shërbejnë në sistemin juridik. Mos është problemi që në gjenes, pra që tek arsimi, që tek universiteti, sepse themi, ky noter është i paaft. Po kush e dha shkollën këtë noter, kush e dha të diplomën? Si erdhi ky noter të punoj për komunitetin? Faktikisht nuk e thash noter i paaft. Pra, nuk duhet të korrigjoj ty. Shkon tek paaftësia, por noter i papërgjeshëm. I papërgjeshëm, okay, për sepse ajo mund të jetë madje më të aftët janë më të papërgjeshmit. Noterët më të aftë janë më të papërgjeshme. Sepse e marrin të mirëqenë që dinë të bëjnë gjithçka. Marrin përsipër janë të aftë të bëjnë gjithçka. Marrin përsipër të bëjnë akte të cilat vetëm akte notariale nuk quhen.
marrin për sipër të kryen një shërbim juridik. Pra ky është shërbim juridik. Fund fundit ti shkove dhe morën një akt juridik. Ti shkon tek noteri, merr një titull pronësie, paguan dhe legët në llogarinë e noterit, pret të të vijë certifikata e pronësisë për apartamentin që ti bleve, kur kupton që këto lekë që dhe për apartamentin tënd nuk i ka marr shitësi pasi noteri ka probleme me financat e tij dhe janë sekuestruar llogarinë e tij bankare. Deri këtu shkon, ka persona pa fund që pastaj detyrohen të drejtojnë gjykatës për të zgjidhur një problem që e krijuan vetë. Dhe në fund fundit, shumica e problemeve çështjeve gjyqësore që janë në gjykatë kanë si objekt një kontratë notariale, kanë si objekt për objekt një akt notarial të një noteri të papërgjegjshëm. Të një noteri të papërgjegjshëm, por që nuk i kontrollohet cilësia që ky noter jep në shërbimin e tij dhe në aktet që ai ofron për drejtësi. Dhe shikojmë pastaj që personat përgjegjës për kontrollin e drejtësisë Republikën e Shqipërisë, nëse do kemi një auditim, ato nuk marrin asnjë përgjegjësie, thjesht vazhdojnë në shkallët e karrierës pa asnjë lloj lidhje me këtë problem që i kanë sjellë qytetarëve të Republikës së Shqipërisë, që mbetin nëpër dyert e gjykatës, mbesin nëpër dyert e gjykatës për të kërkuar të drejtën e tyre që e kanë, por që padrejtisht është sënuar nga një veprim i padrejtë i noterit, i administratës publike, pasi dhe administrata publike, në fund fundit, përsa i përket shkresave dhe akteve që nxjerrin një shërbim juridik ofron. Mm-hmm. Pra një vendim që zgjidh marrëdhënien e punës të një personi, edhe ky është një akt juridik i cili sjell pasoja dhe nëse ky vendim do të ishte i drejtë, edhe vetë punëmarrësi do të ishte i ndërgjegjshëm dhe nuk do të drejtoheshte gjykatës. Mm-hmm. Por të gjithë vendimet që bëhen, vendimarrjet që bëhen në mënyrë të padrejtë dhe cënojnë interesat e personit dhe pastaj drejtohen me gjykatës për të kërkuar këtë të drejtë që na u cënua diku. Meqë e zauruan pjesën e shërbimeve juridike aty ku këto qytetar punojnë dhe janë noter, avokat, po edhe gjyqtar. Të kalojmë pak te qytetarët. Sa të informuar jemi ne në vetvete mbi ligjet, mbi a duhet kemi edhe ne një kulturë para se të shkojmë dhe t'ia vëmë fajin atij noteri ose atij gjykatës. Nuk po them që të kemi informacione që do ishim vetë në atë profesion, po prapë kemi disa baza që mos kemi këto probleme që sa po përmëndëm. Po, por nëse ne të drejtë, këtë kulturë juridike, do të kërkojmë të qytetari që nuk ka nuk di juridike, ne nuk duhet mendojmë që a i e di të drejtën. Pra, kultura juridike merë dhe ofrohet me vite, me radhë. Ne kemi krijuar një kulturë juridike që avokatit të jep një vendim gjykate, noteri t'jep një akt notarial, të bën pronar dhe një pronë që ti sjep, s'ke lidhje fare me atë pronë. Kryetari i bashkisë të jep një leje ndërtimi, edhe nëse ti s'ke fare kushtet urbane. Ne jemi mësuar që kur shkojmë tek këto institucione të ofrimit të këtyre shërbimeve juridike, duam thjesht të marrim atë letrën që mendojmë se na dha të drejtën. Dhe pastaj përballemi me pasojën që nëse ne këtë dokument e kemi marrë për të legalizuar të padrejtën tonë, që nuk na takon një të drejtë që ne nuk e kemi, do përballemi me vendimin për prishjen e këtij objekti, pavarësisht se e kemi marrë me leje ndërtimi, por kjo leje ndërtimi është në kundërshtim me ligjin, me anullimin atij akti notarial që pavarësisht se ne e kemi bërë para noterit, por që nuk është një veprim juridik i rregullt dhe i sakt, do përballemi pastaj edhe me një vendim gjykate që pavarësisht se ti e ke fituar me të drejtë, por do të përballemi edhe me vendim tjetër gjykate. Që do të na çojë tek një do të na ulloj këtë vendim dhe do ngelim pastaj nëpër kalvarin e gjatë. Ne kuptojmë që çdo gjë bie në shpinën e qytetarit pra, funditës. Po në shpinën e qytetarit, prandaj qytetarët duhet të jenë të ndërgjegjshëm që kur të shkojnë tek studia avokatisë të kërkojnë që avokati të normoj të drejtën që ai kërkon. Dhe të mos i kërkojë avokatit të japë një vendim gjykate. Po ti thot, kam të drejtë në këtë çështje që ushtroi këtu sepse për këtë punë duhet të paguhet. Për t'i treguar të drejtën qytetarit. Të kur shkoj tek noteri ti thot, çfarë akte është të drejta më duhen dhe jo të më bësh pronar për një pronë që s'ka. Kur të shkosh tek gjykata të marrësh një vendim gjykate që ti për të drejtën që të takon. Kur të shkosh të marrësh një leje ndërtimi, të marrësh leje ndërtimi sipas kushteve dhe rregullave që ti të takojnë dhe ti të jesh i garantuar në atë që merr. Dhe gjithë kjo kalvari këtyre vendimeve, këtyre gjërave, këtyre akteve juridike që janë ofruar nga shërbimet juridike në fund administrohen nga juristët. Në fund administrohen nga këto persona që mbarojnë juridikun, por që nuk kanë një vend, nuk quhet punë. Punosh jurist, në çfarë do lloj pozicioni, avokat, noter, prokuror, gjyqtar, nuk është vend pune. Po kur do ta kuptojmë ne, duhet ta kuptojmë ne shqiptarët dhe studentët e juridikut sidomos, duhet ta kuptojnë që të mbarosh juridikun nuk ke marrë një vend pune. Nuk do të marrësh një vend pune, po ke marrë një mision. Sepse vendos mes dy personave. Një shprehje që më ka thënë një profesor i imi dhe që më vjen në mendje, Indieri Pascal Haxhi ka thënë një shprehje thotë dëgjojmë ka thënë të drejtën e topografit i edhe të juristit ja zbulon dheu, doktorit ja mbyll dheu.
Pra, nëse ne bëjmë një padrejtësi, ne na e nxjerr dheu të padrejtësinë që kemi bërë. Nëse doktori bën një padrejtësi, bën një operacion gabim, vdes personi, varroset ky viktima mbas 100 vjetësh, ai është nuk kemi mas as ADN-së, gjë se gjejmë dot. Iku gabimi i doktorit, u varros dhe e mbylli dheu. Ndërsa gabimin e juristit në çështjet e drejtës, edhe mbas të këtë vdekur juristi, vjen një jurist tjetër dhe shikon atë hapat të dokumentacionit, se dokumentacioni është aty, toka që është matur është aty. Problemet e pronësisë janë pafund në Shqipëri. E madhë njërë të tokën topografi dhe juristit e thonë, ore, që ka bërë ky, budala jurist që ka dhënë këtë vendim, ose që është marrë me këtë çështje që ka zgjidhë kështu. Po jo mëse kjo zgjidhë shka kështu ndryshe. Dhe zgjidhë kretë ndryshe dhe jatë zori gabimin dhe ju, avokat dhe juristit që bërë. Pra ne, juristet kanë mision, nuk e kanë juristet një vend pune. Ne për kundra zi, e shikë e kemi parë juridikun që në vitin 1993, në mos, më herët e kemi parë si një vend që ne të marrim, të kemi një vend pune dhe të kemi një vend pune të sigurt. Prandaj ka qenë një nga fakultetet më të preferuara të shqiptarëve. Po s'është drejt. S'është drejt. S'është drejt kjo, sepse juridiku nuk është një universitet i preferuar. Ti që të jesh jurist duhet zgjedhësh që të heqësh dorë nga disa kënaqësi të jetës tënde për të qenë një jurist i drejtë, për të dhënë një drejtësi për sa i përket çështjes që ti do të gjykosh dhe do të marrësh. Pra ti është një peshë që do ta kesh mbi supë dhe kjo peshë është e rëndë. Nuk duhet ta shikojmë si një vend pune, sepse në fund fundit çdo njeri e ka një vend pune dhe duhet të jetë krenar për punën e tij që bën. Por avokat, në raport me dhënje shërbimi në këtë rast, a ka një ndryshim mes shërbimit juridik edhe ndihmës juridike, a janë e njëjta gjë apo ka një ndryshim? Ndihma juridike prezumohet jetë falas. Pra, nëse dikush kërkon ndihmë juridike, pra një noter, një avokat, noterët, avokatët nuk japin ndihmë juridike. Ato shesin shërbimin e tyre. Pra ato bëjnë tregti. Pra, përveç një leje profesionale që ka avokati dhe noteri për të ushtruar profesionin, ka edhe një biznes për cilin ka niptin atë ekstraktin e tij që ofron shërbimin dhe është një biznes, pra është një biznes. Dhe ky është shërbim juridik, sepse ai ofron kundrejt një pagesë të caktuar, në një rregull të caktuar dhe ofron shërbim juridik dhe për këtë ai mban përgjegjësi. Dhe për këtë ai nuk duhet ta shikojë thjesht një punë, pra kjo është problemi, nuk duhet ta kthejë një punë që të fitojë sa më shumë lekë. Po duhet ta shikojë dhe veten si një misionar të dhënjes drejtësisë, një si misionar për të orientuar atë qytetarin që i ka ardhur tek personi. Sepse në fund fundit më pyet i njëri dhe tha: "Ore, çfarë bëni ju avokatët?" Normalisht puna e avokatëve, un avokat jam dhe un puna ime nuk peshohet, nuk matet. Çfarë bëni ju avokatët? Thash ne avokatët shesim mend. Edhe ai qeshe, ishte si për të qeshur. Thash nuk i shesim mendet për ato që nuk duan më, për ato që duan ti blejnë. Pra, shesim mendimin juridik. Pra kjo është tregtia që bën avokati. Nëse avokati shet mendimin e tij juridik, atëherë do të auditohet cilësia e këtij mendimi që ai jep. Nëpërmjet vendimarrjeve të ndryshme për çështjet që ka përfaqësuar dhe nëpërmjet të dinjitetit të këtij avokati në përfaqësimin e çështjeve dhe në orientimin e çështjes. Pra, mendimi juridik është shumë i vlefshëm për ta blerë në momentin që ti e merr të qartë të mirëqenë që avokati të thotë: "Ore, kjo çështje nuk zgjidhet me gjykatë. Kjo çështje zgjidhet në këtë institucion." Dhe nëse ti ngul këmbë të shkosh në gjykatë, gjen një avokat tjetër që të merr ato lekë dhe të çon në gjykatë dhe të ngel në kalvarin e pafund të gjykatave, ky është problemi qytetarit. Është njësoj si të shkosh në një dyqan dhe të blesh një produkt që ti mund ta marrësh, një produkt të mirë, të rregullt, të drejtë, ti të bën mirë për shëndetin, ose një produkt tjetër që është komplet koncentrat dhe të bën dëm për shëndetin. Kjo është dhe një analogji me shërbimin juridik. Në cilat raste e marrim ndihmën juridike? Ndihma juridike, është një drejtori për ofrimin e ndihmës juridike falas në Ministrinë e Drejtësisë, ku janë të regjistruar disa avokatë që zgjedhin të regjistrohen në Ministrinë e Drejtësisë për dhënien e ndihmës juridike falas, dhe OJF ose organizata jofitimprurës, të cilët nëpërmjet Ministrisë së Drejtësisë ofrojnë, japin ndihmë juridike. Kjo ndihmë juridike u jepet personave që nuk kanë mundësi të paguajnë shërbimin juridik kundrejt pagesës që është mbi baza private, jepet po mbi baza private, por nëpërmjet rimbursimit të çështjeve nga Ministria e Drejtësisë. Meqense jemi këtu tek mungesa e mundësive ekonomike për të përballuar një shërbim siç është ky, një shërbim për të marrë drejtësi në këtë rast, edhe për të zgjidhur një problem. Kemi mjekun e familjes, kemi ekspert të tjerë të fushave të ndryshme që përgjithsisht ju referohemi, i mbajmë afër njësoj si çdo zgjidhim shërbimet të tjera, si çdo shkojmë te furra e bukës, të marrim bukën se është i domosdoshmëri, zgjedhim këtë. Në
Jo vetëm në këtë moment, po kurdo qoftë, duke pasur parasysh edhe shoqërinë shqiptare, ku gjendet, si pozicionohen njerëzit edhe me atë që unë përmenda nga pikpamja ekonomike. A konsiderohet një luks të kesh një avokat familjeje? Sot është domosdoshmëri. Nuk është luks. Pra, avokati nuk duhet shihet si një shërbim luksi. Avokati është shërbim i domosdoshëm. Dhe nëse ti zgjedh të kesh një avokat familje, që në Shqipëri nuk e praktikon asnjë familje, por e praktikojnë bizneset. Dhe familja duhet të kontraktojë të ketë një avokat familjes, të besueshëm, sepse në fund-fundit marrëdhënia me avokatin është marrëdhënie mirëbesimi. Ti i beson avokatit çështjen e jetës, çështjen e pronës, çështjen e lirisë, ja beson avokatit. Dhe nuk mund t'ia besosh që çështja e një avokati kushdo që e gjen në një zyrë dhe futesh në zyrë. Ke një mendim pse ka ardhur kjo që mos kemi një avokat familje? Ndoshta duke u nisur që i zgjidhin problemet me njëri tjetrin të dyja palët, tek ai noteri që folën pak më parë dhe nuk është dashur kur ky mendim që thatë ju që shesin më. Nga që administrimi i drejtësisë rathëherë është dashur të administrohet nga avokati. Sepse është gjetur mënyra administrimit të drejtë për drejt nga personi që ka halin e ti, ka shkuar direkt të gjyqtari, ka marrë vendimin e gjykatës dhe ka kujtuar që e zgjidhi punën. Dhe kur shikon që ky vendim gjykatës si vlen, kur shikon që ky vendim gjykatës është i ankimueshëm dhe merr një vendim tjetër në gjykatën apelit që ja ka rrëzuar të drejtën e parë, që mund të ketë kushtuar shumë më shumë shpenzime se sa mund të kushtonte mbajtja e një avokati të familjes dhe t'ia rregullonte të gjitha të drejtat dhe detyrimet që ka me shtetin, me të tretët, me familjen. Dhe këto probleme zgjidhen nga një avokat. Pra, avokati është mjeti, është një shërbim i domosdoshëm. Nuk futet tek shërbimet e luksit. Ne zgjedhim, ne shqiptarët zgjedhim shërbime luksi dhe shikojmë avokatin si një shërbim luksi sepse nuk e kemi domosdoshëm, sepse kemi pas gjithë hapësirën e mundshme që të futemi në atë derën e gjykatës, andaj nga futen avokatët. Pra jemi i vetmi shtet, po i vetmi që avokatët futen në gjykatë nga dera që futet publiku dhe që futen palët. Dhe jemi i vetmi shtet që avokatin e kemi akoma palë në procesin gjyqësor. Pse i duhet avokati një personi thjesht për t'i blerë mendjen, në thonjë se pra e thash si me shaka, por kjo është për këtë, sepse në fund-fundit drejtësinë mund ta menaxhojë dhe ta administrojë edhe vetë qytetari, sepse i ka gjithë të drejtën të shkojë në gjykatë, ta administrojë qytetari ashtu siç e administron. Pra si mund ta administrosh njësoj si ti japësh të ngasë makinën njëri që nuk është shofer? Përmendë shumë herë administrimin e drejtësisë. E për të bërë pak edhe naivin, si ta kuptoj unë administrimin e drejtësisë? Na duket sikur po i qëndrojmë mbi krye dhe po i bëjmë presion në këtë formë. Po, si ta kuptoj unë funditës? Pikrisht, pra, gjyqtari nuk mund vendos mbi të drejtën. Gjyqtari vendos, apo gjyqtari, prokurori, por dhe institucionet që japin vendimet e tyre, vendosin mbi bazën e aktit formal, kërkesës dhe të kërkesë padisë. Nëse ti i ke quar një kërkesë padi këtij gjyqtarit, e cila në aktin formal nuk qëndron, nuk administrohet drejtësia. Gjyqtari do vendos me atë dokument dhe drejta jote ka ngel pa u gjykuar. Pra, ne kemi bërë atë që ne jemi duke u marrë akoma me drejtimin e drejtësisë. Sot bota ka mastra për administrimin e institucioneve drejtësisë. Për administrimin për herë të parë në mesadin nuk e mbaj mend si vjet, është përfunduar një master që e ka Universiteti Evropian, një master që kishte të bënte me administrimin e institucioneve sociale në drejtësi, me sa paga shumë ka qenë. Si vjet është si master, sepse ne akoma drejtojmë. Ne akoma drejtojmë në punë drejtori bën drejtimin, nuk bën menaxhimin, nuk bën administrimin, nuk është administrator, është drejtor. Ai vendos çfarë do bëhet, si do bëhet, kush do bëhet dhe nuk administron, nuk i jep përparësi punonjësve të tjerë që ka atje. Gjyqtari bën drejtimin, nuk i jep përparësi palëve në gjykim avokatit që të vendos drejt të administrojë drejtësinë. Pra bën drejtimin e procesit dhe në fund vendos vendimin dhe pastaj argumenton atë që vendosi. Po jo, duhet të argumentosh dhe pastaj të marrësh një vendim. Pra duhet të argumentosh mbi pretendimet e palëve dhe provat që të paraqiten. Në rastin konkret, dikasteret e tjera që kanë bënë me vendimmarrje, të gjithë dikasteret me vendimmarrje, që nga ministri, që nga Këshilli i Ministrave, që nga bashkitë, që nga komunat, janë organe vendimmarrëse. Dhe ato marrin vendimin, pastaj mundohen të argumentojnë të drejtën. Jo, duhet të marrësh të drejtën njëherë, marrësh thelbin dhe pastaj të japësh vendimin. Administrim drejtësie do të thotë që ti mbledh provat, ligjin, faktet, rrethana gjitha dhe pastaj deni një vendim. Ndërsa drejtimi i drejtësisë do të thotë që ti merr vendimin një dhe pastaj argumenton atë që ka ke vendosur me të drejtë ose me pa të drejtë. Ja ke qelluar apo jo të drejtës
është pastaj në atë bindin e brendshme që mund të ketë se cili nga aktorët e gjithë kësaj fushë ku veprojnë veprimet e palve të ndryshme, personave të tretë dhe institucioneve publike. Avokat, ishte shumë shumë kënaqësi, e shpresoj që na kemi dëgjuar, pak kemi dhënë pak dritë se sa të kujdesshëm duhet të jemi dhe sa informacione duhet të marrim para se të shkojmë diku për të marrë një shërbim që ndoshta nuk është i duhuri. Ishte shumë kënaqësi. Faleminderit. Ne do të shkëputemi për pak dhe rikthehemi më njëherë në studio.